Për shëndetje miq. Mirë se erdhët në kanalin ton Shije dhe Shëndet. Sot do të gatuajmë një gjell të shpejtë verore. Për të përgatitur këtë gjell, kemi marr vaj ulliri, trums, majdanoz, kryp, 2 thelpi hudër, një qep, 4 kokra domate, të cilat i kemi qëruar nga lëkura. 200 gram gjiz, gjysmë speci të kuq dhe gjysmë speci të verdhë, por mund ta bëni edhe me çfarë do lloj speci tjetër. Nisim me përgatitjen. Si fillim, qepun do ta presim sa më imët. Do të nisim me përgatitjen. Si fillim, në tigan do të hedhim vajin e ullirit. Më pas, do të shtojmë një thelpi hudër. Do të skuqim pak derisa të lëshoj aromën. Dhe më pas, do të heqim. Pasi hudra e lëshoj aromën e saj, ne do të heqim. Dhe si fillim, do të hedhim qepën për të skuqur. Do ta kalojmë ishim për pak, derisa qepa të zbutet. Pasi e ka urdisëm mirë qepën, do të shtojmë hudrën tjetër, të cilën e kemi grirë imët. I trazojmë sërish, dhe në këtë kohë, do të shtojmë specat. Të ka udisi, të rish, i edhim kripën, të i lëmë të ka udisën për 2 deri në 3 minuta në zjarë të ullët. Pasi i ka urdisëm dhe specat të bashku me qepën, është koha të shtojmë domaten. Pasi i ka udisëm mirë, do t'i shtojmë gjysëm gotë e ujë dhe do t'i lëmë kështu të gatuen në zjarë të ullët, deri sa t'a shteroj komplet ujën. Pasi e lam të zjej në zjarë të ullët dhe shohim që specat janë zbutur plotësisht, është koha që të shtojmë gjizën. Do të shtojmë pak trums, pak majdanoz.
tashmë gjella është gati. Kjo është një gjellë mjaft e shishme dhe është tamam për stinën e verës.